Partia Demokratike dhe firmat piramidale kanë qenë në aleancë që nga hapja e këtyre të fundit edhe pse askush nga politika nuk mbajti përgjegjësi ligjore për këtë. Disa prej tyre kanë mbështetur haptazi fushatat e PD-s me paratë që u vodhon shqiptarve. Një fakt të tillë sjell sot deputeti i Partisë Socialiste Petro Koçi. Ai ka publikuar një shkresë të kohës ku shihet se si firma Gjallica SHPK sponsorizonte me shumën 50.000 dollar PD-n pasi sipas saj kishte gjetur mbështetje nga strukturat e PD-s dhe legjislacionit të miratuar prej saj në lidhje me fushat e veprimtarisë private. Kujtojmë se sot Berisha ka thirrur protest kundër qeverisë Rama në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Protesta ka marrëshkas nga akuzat e opozitës ndaj kryeministrit Edi Rama për çështjen me Gonigal. Në protest kanë deklaruar se do të jenë pranishëm me gjithë opozita, ndërsa një ditë më parë Berisha tha se nuk janë të ftuar vetëm Lulzim Basha dhe Enkele Dalibeaj. Për protestën policia ka marrë masa për mbarvajtjen e rendit dhe të sigurisë duke filluar me bllokimin e disa rrugëve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.